Shpirtë të shkojmë njerë në Prishtinë për të biseduar rreth këtij zhvillimi me kolegun ton, Kosov Gjoci. Kosov, të përshëndes. Tashmë që le të themi afati po i afrohet drejt fundit, afati kushtetues, a pritet të kemi sërish takime mes palëve ose dhe ndonjë përfshirje dhe të ndërkombëtarëve për sa i takon këtij ngërçi politike dhe kësaj situate? Po jetë sa i përket LDK-s, zoti Abdi Gjiku e bëri të ditur sot pas takimit që e përjashton një farë forme vetën nga çfarë do negociate tutje, sepse sipas tij LDK-ja ka ofruar, ka provuar, ka tentuar që të gjejë një zgjidhje, qoftë zgjidhje siç ishte më herët pra kompromisi, qoftë marrëveshje politike, por që asnjëra nuk u realizua dhe tashmë nuk e sheh më veten pjesë të këtyre negociatave. Ndërkohë që normalisht edhe këto 7 ditë sa kanë ngel, mundësia është që të ketë negociata me partitë e tjera, në këtë rast me PDK-n konkretisht, sepse normalisht partitë tjera nuk kanë numrat mjaftueshëm për ta ndihmuar lëvizjen vetëvendosje në zgjidhjen e kësaj çështje apo në zgjedhjen e presidentit konkretisht. Kështu që mbetet të shihet, zoti Kurti bëri të ditur pas këtij takimi që oferta që i ka ofruar tek LDK-ja normalisht nuk është se vlejnë edhe për PDK-n, pra eventualisht nëse mund të ketë takime eventuale, mund të ketë oferta të tjera. Ai bëri të ditur se sapo ka përfunduar takimi ka dërguar mesazh tek Bedri Hamza duke kërkuar që të takohen dhe diskutojnë këtu pak ditë sa ka mbet, por deri me tani nuk është se kemi ndonjë përgjigje nga ana e PDK-s, sepse e dim që PDK-ja tash sa ditë që nga koha kur gjykata kushtetuese mori vendim sa i përket kësaj çështje, pati kërkuar nga lëvizja vendosje që takimet apo eventualisht mundësim për një marrëveshje ta konkretizoj me një letër, cilën do duhet ta dërgonte në PDK, por që deri me tani nuk ka ndodhur. Ndërkohë që gjatë ditës së sotme në besoj rreth orës 16 nëse s'gaboj, PDK-ja ka thirrur këshillin drejtues të partisë, ku edhe pritet eventualisht të merret një qendrim sa i përket qoftë takimeve eventuale me vetëvendosjen apo mbajtjes e atij qendrimi që vetë se kanë, pra që i bie deri diku ulen komplet gjasa që të kemi ndonjë marrëveshje e cila mund na nxjerr nga kjo situatë. Kështu që nëse kemi parasysh situatën fatkeqësisht në përgjithësi mund ta themi lirisht se vendi po shkon drejt zgjedhjeve të jashtëzakonshme, por prapë them, gjithmonë ekziston një mundësi e vogël që në rast se do të kemi një takim eventual me zotin Kurti dhe zotin Hamza dhe në rast se do të arrijnë gjej një zgjidhje bashkë, atëherë edhe mund të evitohen, por nëse kemi parasysh qëndrimet dhe deklarimet e deri tashme, por deri diku edhe reagimin e disa zërave nga PDK-ja sa për këtë asaj çfarë ndodhi sot me takimin me zotin Abdi Gjiku, nuk kemi shumë shpresa që mund ndodhë diçka. Kështu që kam përshtypjen që bazuar në gjitha këto zhvillimet e ditëve të fundit, qëndrimet e partive politike, vendi do të shkojnë zgjedhje të jashtëzakonshme dhe që cilat në bazë të afateve kushtetuese pritet bëhen diku më së voni me 7 qershor, bazuar në ato që me 28 dhjetor përfundon afati kushtetues, me 29 i bie që parlamenti shpërndahet automatikisht dhe pastaj brenda 45 ditëve nga ajo ditë ushtruesja e detyrës së presidentit Zonja Haxhiu duhet të thras partitë në konsultime dhe të caktohet zgjedhja, të caktohet data e zgjedhjeve, pra që data e fundit i bie të jetë paktën në bazë të afateve që kemi aktualisht.